detit, skuadra e Teuta Basket ka dhuruar spektakël në përballjen me ekipin e Kamzës. Java e 9 e kampionatit kombëtar të basketbollit shqiptar për meshkuj, është hapur dje me një fitore të Teutës. Deshja u luajt mbrëmjen e djeshme në Durrës. Skuadra e Nikola Milatovic triumfoi me rezultatin 89-82 në një takim mjaft të bukur. Në saj të lojës së mirë në grup, ku 6 lojtarë që shkuan në topjo shifër me pikët, skuadra e Teutës mori suksesin e plot të merituar. Skuadra e Teutës mbylli periodën e parë 29-25, edhe çereku i dytë shoqërohet me rivalitet dhe dursakët fitojnë 20-19, duke shkuar në pushimin mes dy pjesëve me avantazhin e përgjithshëm 49-44. Në periodën e tretë, ritmi është disi më i ulët. Kamza arrin ta përmbys duke kaluar në epërsinë e 5 pikëve, por djemtë e detit reagojnë menjëherë dhe në fundin e periodës rikuperojnë për të kryesuar 64-62 pas 30 minutash. Perioda e katërt është e kontrolluar totalisht nga dursakët, duke arritur gradualisht avantazhin për ta fituar sfidën 89-82. Për skuadrën e Teutës, rendimentin më të lartë në këtë ndeshje e kishte Patrick Bacon. Amerikani ishte autor i një triplete dy fishore me 13 pik, 10 kërcime dhe plot 15 asistime. Java e 9 e kampionatit do të vijojë me ndeshjet Skënderbeu Flamurtari, Fieri Partizani, Apollonia Partizani dhe Peslidhja Elbasani.